Libri vlera e kohës të dietarët. Koha është gjëja më me vlerë të gjithë njerëzit, por të dietarët ka një rëndësi të veçantë. Allahu Xheleshanhu, çdo sekond të jetës së tyre e shpërblen shumë fish, në krahasim me kohën e ndonjërit prej nesh. Kjo sepse vlera e dietarëve të umetit islam është shumë më e madhe. Ata janë trashëgues të pejgamberëve. Në këtë libër, trajtohet vlera e kohës në Kur'an dhe në traditën profetike. Këtu sillen shembuj të sahabëve dhe tabiinëve dhe të selefus salih, se si ata e kanë menaxhuar dhe ruajtur kohën e tyre. Po ashtu trajtohet edhe pikëllimi i tyre për kohën e humbur dhe të kaluar kot. Leximi i këtij libri do t'ju shërbejë shumë në vlerësimin e kohës tuaj, si në aspektin e adhurimit, ashtu edhe në atë të punës. Libri Vlera e kohës të dietarët ka për autor Abdul Fetah Ebu Gude. Ky libër është sjellë në gjuhën shqipe nga përkthyesi Nigjar Bajrami Hoti. Libri është botuar në gjuhën shqipe nga shtëpia botuese Interinia. Librin Vlera e kohës të dietarët mund të aporosisni në adresën islamishon.ch.